Jemi në fund të vitit shkollor. Kemi bërë programe të kemi gjendemion të ndryshme dhe jemi punë të gjithashme për mendimin tim dhe më së fundi u testuam nga Cambridge. Nga gjithë ky vit, ti çfarë do të vlerësoje ose do të veçoje më shumë? Të gjitha programet ishin mjaft interesante, por unë do të veçoja programin e teknologjisë informacione dhe komunikimit. Nëpërmjet këtij programi, tani unë ndihem mjaft i sigurt në përdorimin e aplikacioneve për kuponimin e teksteve, të punoj me databazat dhe të dhënat, të abegave të dhënave, me prezantimet, me faqet e internetit e të tjerë. Edhe sistemet më duken mjaft interesante. Besoj se tani jemi në dafë që të analizojmë, që të skicojmë, të zbatojmë, të testojmë dhe madje edhe të vlerësojmë nëse sistemi ka arritur qëllimet që kemi caktuar në fillim. Po, ka shumë drejtë. Që në çastin që hapëm dyert, u përpoqëm vetëm të shkëlqenim. Filluam Olimpiadën Kombëtare të Matematikës e të Formimit të Përgjithshëm dhe nuk u ndalëm, derisa u bëm pjesë e komunitetit global të shkollave të Cambridge-it me programe dhe kualifikime të Cambridge International Examinations, lider botëror në ofrimin e programeve mosimore për moshat 5 deri 19 vjeç. Nxitoni të regjistroheni tek udha e shkronjave Cambridge International School, organizatore e Olimpiadës Kombëtare.